Përshëndetje miq të Panorama Televizion, mirë se vini këtë të hënë në emisionin e Panorama Sport, për të ndarë së bashku lajmet kryesore rreth botës së sportit. Pa u mbrokuar emisionin e sotëm, do ta nisim duke diskutuar për formulën e re të superiores. Në mbledhjen e presidentëve për ndryshimin e kësaj formule të superiores, ka pasur vërtet shumë diskutime dhe me sa duket varianti që kërkohet të miratohet është ai me një play-off. Megjithatë, ka pasur dhe kundërshtime nga presidentët dhe njëri nga ata është presidenti i Vllaznisë Alban Xhaferi, në të cilin do ta kemi një lidhje Skype të drejtë për drejt për diskutuar më shumë rreth kësaj formule. Përshëndetje Alban. Përshëndetje. Faleminderit që pranuat ftesën. Përshëndetje gjithashtu. Alban, flasim direkt për formulën e superiore, si të duket ty kjo formulë? A je dakord? Shiko, qëllimi, me qenë se qëllimi është që të bëhet një gorë soma kompetitive, dhe sigurisht krijoj një interes shtum të tifozët, në fund procesit ne losim për tifozat, do të thonë futbolli bëhet i bukur sepse kemi tifozat ato që na njihen. Me këtë ide nuk e semi kundër kuptimin ndryshimit të një skeme apo të një shtese që propozohet ana play-offit. Nuk kemi kundër, por kundërzi nëse ajo bëhet me modalitetin e duhur, edhe gjithmonë pa humbur vlerën edhe gorsë e kampionatit, sepse unë kam cilësuar ndalje. Është rëndësishme që kampionati të luhet deri në fund, të ketë gor, sepse vitet e fundit superiora ka qenë me të vërtetë ka pas gor dhe siç e dimë gjithë, janë ndarë në neshet e fundit janë ndarë titulli kampion apo në pesmarrjen e Kupës Evropës. Dhe në këtë kontekst, çdo formulë re që mund t'i ofrohet kampionatit, duhet t'i bashkangjitet edhe modeli që secili kompeticion, në këtë rast kampionati gjatë gjithë vitit, të vazhdojë të jetë interesant, vazhdojë të prodhoj gar, dhe të vazhdojë gjithmonë të luhet deri në fund për ato objektivet e saktuara të secilit ekip. Pastaj, nëse bëhet fjalë që të kemi një fazë shtesë play-offit, sepse kjo është ideja në mënyrë që të krijojmë një gar sa më të bukur, sa më kompetitive, dhe t'i japin larmi, siç mund të jetë modelet e kampionatit belg për shembull, është marrë model. Atëherë sigurisht edhe kjo mund të jetë e vlerësuar dhe kjo mund të jetë mund të përshtatet interesit edhe gores përgjithshme. Por gjithmonë u kam dhënë një propozim shtesë që mos të anashkalohen stadiumet. Po nëse flasim që ndeshjet e bëhen tek Air Albania për shembull 10 ditë, shpërndahet të bëhet shpërndarje gjeografike dhe në stadiumin Lora Buriçi, sepse stadiumi Lora Buriçi ofron një standard të njëjtë të Air Albanias, dhe sigurisht dihet smona të fuzave dhe interesi i shkodronëve është i lartë në këto kompeticione dhe fakti që ne kemi një pjesëmarrje të madhe të tifozëve gjatë gjithë sezonit, përkthehet në një pjesëmarrje që duhet të jetë gjithashtu në fazë play-offi. Xhaferi, jeni ju dakord me Final Four, me formulën Final Four të play-offit, ku duhet mbaroj 36 javët e kampionatit dhe më pas të luhet play-offi mes 4 skuadrave të para? Si që silsova më përpara, nuk e se jemi kundër një skeme që të prodhojnë kompeticion, prodhojnë të një të rrejës, prodhojnë blenë shumë të tifozat, por gjithmonë, çdo skeme që mund bëhet, duhet të rrallë parë kampionatit të vazhdojnë jetë kompetitiv si që ka qenë më përpara, të luhet deri në minutat e fundit, dhe pastaj në qose kësaj skeme ne i bashkangjisim një fazë play-off, që duke vlerësu rendnitën apo përgjysmën pikësh mund të ketë një ide, apo në kuadrin e disa bonuseve që mund të marrin ekipi i parë gjatë kampionatit. Pastaj, nëse bëhet fjalë që të ruhet një skemë e dytë play-offit, ka disa idena, një ide mund të jetë që të losin ekipi i parë me dytin, i pari me tretin, i dytin me katërin, domethënë ka disa skema. Nuk është jemi kundër, gjithmonë të shfrytëzohet, mos zerohen pikë, domethënë nuk jam me idenë e zerimit pikëve, sepse kështu pastaj do ketë objektiva të ndryshme gjatë sezonit për gjithë ekipet, as kurkush pastaj nuk ka arsye pse të losim për vendin e parë e dytë apo do hinë me objektiva për vendin e katërt, apo vendi i parë i dytë nëse shkputet pastaj edhe e siguron fazën e play-offit, nuk mund të ketë më objektiva që të luhen play-off. Kështu që në këtë kontekst të krijohet formula që kampionati jetë kompetitiv gjatë gjithë sezonit, të ato pikë që mund grumullohet të shërben edhe për fazën e play-offit, ndoshta në mënyrë të formës të përgjysmimit, sepse ndoshta pikët e plota
në qoftë se një skuadër mund shkputet me shumë pikë, atëherë nuk ka vlerë pastaj edhe play-offin vetveti. Domethënë të krijohet një formulë kompeticionit dhe pse jo pastaj play-offi të jetë edhe një gol shtesë. Mirë, a është e drejtë kjo? Unë jam i bindur se mund, fal, mund të ofrojnë një interes të shtumë tek tifozët. A është e drejtë kjo në një farë mënyrë për skuadrën që për shkak të mund të kryesojë kampionatin në 36 javë dhe më pas ai vendi të katërt nëpërmes play-offit të marr titullin. A është e drejtë kjo në një farë mënyrë? Shiko, shumë pyetja shumë e drejtë faktikisht, sepse gjithmonë por ne nuk e dim kush do kryesoj kampionatin dhe kush do shkojnë në vend katër. Domthonë, kjo është një diçka si gjithë secili klub do flasin për interesat e veta, sepse mendon gjithmonë do të jetë i pari. Por në organat tjetër mund të jetë i katërti, domthonë mund të jepet mundësi edhe të katërtit, pse jo, që të marrin kampionatin. Por ajo çka është e rëndësishme, po përsëri, është që kampionati komplet sezoni të shërbejnë dhe për vazhdimin e fazës e play-offit. Gjithmonë duke nxjerr formulën e duhur që faza play-offit mos të bëhet pa vlerë, sepse nëse bëhet fjalë që të marrin një tjetër pikë dhe ti transmetojnë play-off, atë është vlerë ka, si thonë. Por të gjejnë një formulë që edhe play-offit ketë vlerën e vet, po edhe kampionati ketë vlerën e vet. Ju personalisht, si presidenti Vllaznisë, keni pasur një sugjerim tjetër për sa i përket këtyre varianteve, ose në mbledhjen që keni bërë presidentet, ka pasur ndonjë sugjerim nga presidentet e tjerë, nëse mund të na tregoni diçka? Shikosh, kemi pa disa mendime, sepse duhet pranuar se është një formulë që nuk ka eksperiencë, edhe ne thjesht po mundohemi me marrë eksperienca përmendë eksperiencën belge, sepse Belgjika ka në këtë rast, por me sa kam informacion ka në disa vende tjera këtë gjë. Në momentin që nuk ke një eksperiencë, sigurisht që duhet vepruar me kujdes, sepse çdo gabim pastaj mund të rezultojë fatal për komplet sezonin. Kështu që kemi rrahë mendime të ndryshme, ka qenë një ide e forcimit ndoshta të Superkupës së Shqipërisë për ta bërë me katër skuadra, me dy ekipe kupe dhe ekipi i parë i dytë i kampionatit, një kompeticion të ri. Por mendoj që gjatë diskutimit, gjatë përplasjes e mendimeve, mirë pozitive, mendoj që formula play-offit është formula ndoshta më e afërt, formula ndoshta më interesante, qoftë për të frullë tifozët, qoftë edhe për të mbaruar një sezon. Bon, thash edhe herë, unë e kam vështirë fakt të jap një definicion edhe të jap një përfundim se cila formula mund të jetë më saktë. Të shi popunojnë edhe grupe teknike pranë FSHF-sh për të gjithë formulën po atë duhet, se në përgjithësit është e përgjithësi e tyre organizimi i kampionatit. Kështu që jo rra disa mendime, disa idena, por mendoj që ne duhet të kërkojmë gjithmonë tonë që të bëjmë më të mirë, dhe qëllimi final të jetë okej, okay, ose ne gjithë kemi qëllim për të rritë garen, dhe për të rritë numrin e pjesëmarrës tifozë dhe të për të bërë sa më interesante, çdo formulë të vendoset në shkëmbim të këtij qëllimi final. Është qartë. Ndërkohë çfarë të mira është mund të sjellë kampionatit kjo formulë nëse miratohet? Tash duhet me pa edhe cila formulë do të miratohet, por gjithmonë qëllimi është final që të ketë një interes më të lartë vetë superiorat krijojnë më shumë të ardhënë. Kjo është pjesa shumë e rëndësishme, sepse duke pas ndoshta një fazë play-offit mund të ketë një pjesëmarrje shtum të tifozëve në stadium apo të drejtave televizive apo të reklame, gjithçka që prodhohet nga gara. Kështu që në momentin që klubet mund të kenë ardhmë më të mëdha, atëherë kjo mund të jetë një formulë mirë, sepse klubet duhet të pranojnë që nuk kanë ardhmë, domethënë ardhmët janë shumë kufizuar. Por është një drejtë televizive gjatë sezonit, klubet janë me ardha shumë kufizuar. Gjithë dihet e gjithë klubet losin me një objektiv për Kupat e Europës, sepse aty është një drejtore për të marrë disa të ardha, por pjesa tjetër e klubet për fatin e keq nuk ka të ardha. Dhe ky kompeticion faktikisht, ideja është që të krijohen disa të ardha shtesë për të gjithë klubet e superiores, jo vetëm për katër ekipet që mund të losin play-off, por edhe për ekipet, 6 ekipet tjera që janë poshtë katërshesh. Sepse mund të ketë një formulë me 60% të ardhurat i marrin katër ekipet e para dhe 40% i marrin ekipet më poshtë apo diçka e ngjashme.
Që në këtë kontekst mendoj se mund të jetë diçka shëndetshme për forcimin e tordhave të klubeve. Ndërkohë, ndeshjet do të luhen vetëm në Air Albania, nëse miratohet absolutisht kjo skem, por ju keni kërkuar që të luhet edhe në Loro Boriçi. Mendon se do të ndryshojë diçka kjo skem që ndeshjet luhen edhe në Loro Boriçi? Unë mendoj që duhet patjetër, unë nuk jam nuk mund të them vetëm unë po flas për Loro Boriçin sepse po flas direkt për Vllaznin. Por pse jo edhe pjesëmarrja e ekipeve tjera, mund të bëhet me sistem vajtje ardhje shumë mirë. Përderisa ne po e bëjmë kompeticion për të krijuar disa të ardha të përbashkëta që do të pjestohen pastaj, unë jam optimist dhe i siguroj gjithë ekipeve të superiore që stadiumi Loro Boriçi ka vlerën e vet të jashtëzakonshme, ka standardet e veta që janë për mendimin tim në organizimin e ndeshjeve stadiumi më perfekt në Shqipëri, për të thënë me plot binje. Dhe sigurisht ato të ardhëra pasaj do shpërdohen për gjithë. Kështu që duke ditë atë tifozllëkun që është shkodër, mendoj që nuk duhet absolutisht të shkalu stadiumi Loro Boriçi. E për fatin e keq, për fatin e mirë, ne kemi një stadium fantastik në Albania dhe për këtë gjë jemi gjithë krenar. Por për fatin e keq, Shkodra ka disa vite, po që po them që nuk ka asnjë ndeshje ndërkombëtare. Duhet pas parasysh se para disa viteve në Shkodër janë zhvilluar gjitha ndeshjet ndërkombëtare, të kombëtare shqiptare, gjithashtu edhe të Kosovës si prillkohet. Kështu që mendoj që duhet ndoshta duhet bëhet një shpërndarje më drejt tek stadiumet që janë që ofrojnë standarde. Në tra Shkodër shumë mirë mund të presin edhe ndeshje kombëtare, është për ne krenari dhe thash kemi organizuar ndeshje perfekte, pse jo? Absolutisht. Mos ti Shkodër opsion. Gjafiri, me qënë se të kemi në këtë intervjist, jemi dhe të interesuar të shmët flasim dhe pak për Vllaznin, si po shkon kjo mercato, atje të kju? Që në fillim një faktikisht imi mundu që të bëjmë disa ndryshimet e ekipi, mendoj që kemi ofru një cikli tre vjeqar faktikisht që Vllaznia ka bërë shumë mirë, ka fitu dy kupa, po merë pjesë kupa të Europës, por mendume që mas tre viteve ekipit ofruaj një format të ri, duke fillu që nga strategia nuk po që një veqare, po 2-3 veqare, gjithashtu të ecim gjithmonë me idejnë e objektive që ekipi ka vazhdimisht që tjetë përftoj për titull, përftoj për kupë dhe për kupët e rupës. Që në strategjin 3 veqare, ne kemi ofru disa lejtarë që ne mendojmë që janë lejtarë të perspektivës dhe mund të japin një rritje vazhdueshme të pjesa kampionatit dhe mund të kenë potencial të lartë për shitje. Gjithashtu dhe të pjesa akademisë, jemi mundu me shtu pjesëmarrjen, duke ofru mundësin disa lojtarëve që mendojmë që janë potencial për të rritë dhe për të kalu ndoshta për të bëhet disa transferë të suksesshme. Në këtë kontekst, kemi ofru kontrata afatgjate për lojtarët tonë të akademisë. Që kjo është një projekt i ri, mendoj që është duke punu shumë fort këtë periudhë pat me një fazë para përgatitore në Bosnjë, të cilat mendoj që ka pas një përpjekje shumë të mirë, një trajnim shumë të mirë si nga ana fizike, edhe ashtu edhe nga ana taktike. Dhe tashi shpresojmë që ekipi ta tregojnë veten në ndeshjen e parë të ekipit, duke arritur një rezultat pozitiv dhe duke pasur përkalimin në fazën tjetër. Ndërkohë që siç e përmendët ju, keni larguar shumë lojtarë dhe po afrohen gjithashtu shumë të tjerë. Pse ky revolucion tek Vllaznia dhe a mendon se do të ndikojë pozitivisht për ekipin, duke qenë se pothuajse është bërë një revolucion mjaft i madh në këtë sezon që do të vijë? Me thënë drejtën, nuk është se i kemi larguar disa lojtarë që kanë marrë kontrata. Ne i kemi ofruar disa prej tyre, kemi ofruar mundësinë e marrëveshjeve të reja. Por nuk kemi arritë dakordësi dhe në mos arritin e një dakordësi, atyre pas të e kemi halë direkt në mercato dhe në ofrimin elementeve tri. Kështu që mendoj që Vllaznia me këtë fazën para përgatitore, mendoj që është në rrugën e duhun, kemi nevoj edhe për disa përforcime, por kjo është një proces që mërën me 31 kush, që duhet veproj me kujdes, duhet gjejmë ato emrat e duhur. Mendoj që grupi aktual ofron siguri, mendoj që është drejt kolodimit, janë bërë disa misure në Bosnjë dhe kemi bërë disa misure nërmet vetit, nërmet ekipit u ishte një,
Kështu që thjesht e shpresoj që ndeshja po afrohet edhe 4 edhe pas 3 ditëve. Shpresojmë që grupi të jetë sa më i kotë dëm dhe të jetë sa më në harmoni, në mënyrë që të kemi një prezantim sa më dinjitos në Irlandën e Veriut në Belfast. Ndërkohë që një nga lojtarët që është larguar nga Vllaznia, Kruja, është shprehur në një intervistë se u largova pa dëshirën time nga Vllaznia. Keni një koment për këtë? Unë më përpara thosh se disa lojtarë kemi pas dëshirën që të vazhdoshim tratativa dhe të vazhdoshim projektin, por me disa lojtarë të tjerë ndoshta nuk kemi ra dakord edhe nga ana e një diskutimi para prak të ofertë kërkesë. Kështu që kjo është një çështje si sporti, si çdo gjë, si çdo biznes ka negociatat e veta dhe në momentin që nuk arrin një dakordsi, pastaj me gjithë dëshirën që mund të kemi gjithë secili, ku nuk arrin atë dakordsi, pastaj gjithë secili një rrugë të veta. Kruja është një lojtar që ka dhënë shumë për Vllaznin dhe unë e falenderoj për atë çka ka dhënë, e respektoj shumë sepse është një ideal i përkushtuar dhe i uroj shumë suksese të skuadrat e huaj, pastaj futbolli kjo është. Sot jemi në Vllazni, nesër me të Utën, pastaj mund të kthehesh prapë te Vllaznia, është një proces ndihmësi. Pse pikërisht keni zgjedhur që në krye të Vllaznisë trajnerin me Melli? Pse pikërisht këtë zgjedhje? Kjo është një pyetje pak e vjetër tash. Sepse trajneri është zgjedhur dhe kemi besimin e plotë që duke pa dhe punën e tij realisht dhe duke pa përkushtimin e tij, mënyrën e tij, unë jam shumë i befasum, realisht nga puna e tij dhe jam besim plot që ai do eci mirë dhe do ketë sukseset e Vllaznia. Pastaj, që që përmenda është një pytje e zarume, sepse ne kemi vlerësu disa elementet e trajneri me Melli, duke pas parasysh edhe moshën e tij, energjinë e tij, por edhe suksesin që ka pas. Mendoj që kemi bërë një zgjedhje shumë të mirë bashkë me drejtorin teknik. Ndërkohë, çfarë pret nga sfida që do të luhet për pak ditë në transfert? Ne presim ballport, bëjmë një prezantim sa më dinjitos. Kjo është ndeshja e parë faktikisht, për ne është edhe ndeshja e provës, sepse ekipi është i ri, mendoj që kemi lojtarë cilësor. Kemi bërë disa tre misione që kanë shërbyer për me njofë një një tjetin për më harmonizu sa do pak dhe ne ishe me zishë po presim për të po performancën e ekipit por kemi të bëjmë një ekip faktikisht konkurrent që duhet të vlerësu në maksimum sepse ka një eksperiencë të gjatë në kupat e Europës si që dhjetë ato losi një futbol angles dhe losi një futbol fort që ne duhet të jemi të kujdesëm duhet mundohemi që të kthehemi atje me kokën lartë dhe me rezultat pozitiv në mënyrë që në shkodër pastaj të kemi më të lehtë. Gjaferi, do të arrini të kaloni në fazën tjetër dhe cilat janë objektivat për këtë sezon? Edhe, si që përmendët dhe ju, dhe pse është pak herët, sepse skuadra pothuajse është e gjitha e re? Sigurisht që ne në futboll nuk duhet pas frikë, në futboll zhvillohet gjithçka, futboll duhet luftuar deri në fund, jam i lumtur realisht sepse kam pa një përkushtim të madh të djemë të ekipit, si të elementi ri që kërë, por edhe të elementi ekzistus, edhe ato të akademis, dhe mendoj që ato duhet losin po asë një frikë me çdo ekip, jo vetëm me ekipin në Lenfield, fill, por edhe me ekipit që ose ne kalim fazën me ekipit e tjera, duhet bëjmë lojën tonë dhe pastaj na duhet të luftojmë dhe në fund që të ecim sa më shumë në këtë aventurë europiane. Pastaj në fazën tjetër, mendoj që siç e kam thënë në disa intervista, Vllaznia gjithmonë dhe sot jetë në drejtimin tim do të ecim me objektivet për titull, për Kupën e Evropës dhe për Kupën e Shqipërisë. Kështu që në këtë kontekst është bërë ekipi, sigurisht që kemi pa edhe lëvizjet e ekipeve të tjera, po atë fjallë për mercato që kanë bëllë ato gogjat e fort, që që bëndoj që të tjetë një gare, bukur gare fort dhe shpresojmë që të jetë gjithmonë maj mirë të barën ato që amëritan dhe Vllaznia hynë me këto objektiva. Mirë Gjaferi dhe njerë, shumë falim diritë që dhe vërtit kënajsi që ishim në këtë intervjisë së bashku në Panorama Sport. Prendere të juve dhe suksese. Shumë falim diritë.